si përballohen kritikat e të këqijve. Të pagdhendurit dhe trashanikët fyen dhe lomotitën çmos për krijuesin. Zoti qoftë larg fjalëve të tyre. Shan të vetmin, një që përveç ti s'ka tjetër, dhe u orvatën që me fjalë të ndyra të prekin pastërtinë e tij. Zoti është i pastër dhe larg thënieve të tyre. Kur patën guxim ta bëjnë një gjë të tillë ndaj Zotit, krijuesit e gjithësisë, shpretje të flasin për ty dhe mua, që shumë shpejt rrështjasim në grackat e të mallkuarit. Në jetën tënde sheh shumë çka prej shpirtëligve e ziliqarve. Goditjet e tyre të forta e papik mëshire priti nga çdo anë, se ata s'kan qëllim tjetër veç mposhtjes tënde dhe shkatrimit tënd. Ndaj qëndro dhe vazhdo të përparosh me begatit e Zotit të botrave, dhe mos u dorëzo. Ata nuk heshtin kur ndaj teje, dhe së lën të qetë derisa të largohesh prej atyre. Ti qëndro, se me të vërtet ai që ri ulur mbi tokë nuk rrëzohet, e njerëzit nuk i gjuajnë me gurë degët pa fryte, po as e shqelmojnë qenin e ngordhur. Ata janë gjithmonë të zemëruar me ty, dhe rinë të gatshëm të të vërsulen, sepse ti u lartësove me dituri, morala, pasuri. Ti për ata je si një mëkat i madh që s'falet dot kur. Ata do të vazhdojnë të të luftojnë, gjersa ti lëshosh nga dora begatit e krijuesit tënd, të zhvishesh nga vetit e vyera e të biesh në zeron e pavlerë. Nëse i kupton kurthet dhe lejtitet e tyre, atëherë mos u avë veshin fjalëve që trillojnë, e mos u lodh me poshtërsinë e tyre, por bohu i fortë si guri që s'lëviz lehtë. Rri në vend të vet, duke u atreguar forcën e ekzistencës së tij kokrave të breshrit, që sa do të mëdha të jenë, kur mbi shkëmb pikojnë bëhen cop-cop, e shkëmbi që ndronë se gjen gjë. Sa më tepër që të flasin për ty, aq më shumë peshon personaliteti yt. Ti nuk mund t'ua mbyllësh gojat, e asje ke në dorë t'ua ndryshosh trurin, por ke mundësi ti groposësh të këqijat e tyre dhe ti lësh më njanë. Me ta bëj sikur si sheh, e as nuk i dëgjon, dhe thuaj me vete, vdisni me atë mleft tuajin. Nëse dëshiron të jesh i pranuar nga të gjithë, i dashur për secilin, i pastër nga mangësitë para syve të botës, po kërkon të pamundurën, dhe shpresat tuaja janë veç dëshire pamundur.